Estou aqui a meter na personalidade, ando da ajudar a tua zakonshme, për gjatë kësaj periude, psikologjinë e të ripetizionit dhe leksikonet të ndryshme të cilat dhe ndihmojnë që të njoftohemi më përsa afërmi mbi konceptet e psikologjisë. Lidhur me personalitetin e etimologjia, do të thonë vetë preardhja e kësaj fjale ka rrjedhë nga gjuha latina, e cila në kohën antike, praktikisht termi persona, ishte emërtim për maskën e cila përdorin teatër edhe vendosen nga artistët, edhe praktikisht ajo reflekton të rolin të cilën ata e merrnin. Me një fjalë, artistët sipas skenarit e luanin një rol edhe në sajet e asaj praktikisht e formonin personën e vetë, si ata paraqiten para botës. Lidhur me përkufizimin, do të ndajmë, do të veqojmë një definicion të cilën e ka përfshi profesor Bajazet Nushi në leksikonin e psikologjisë dhe i cili thotë: personaliteti përkufizohet si modelet e dallueshme dhe të qëndrueshme të sjelljes dhe njohjes që karakterizojnë përshtatje në jetë. Këtu do t'i dallojmë disa terme kyçe, të cilat janë të rëndësishme që ta kuptojmë se çfarë është personaliteti. Do të thotë që me personalitet nuk kuptojnë model, është një formë e cila mund të përkufizohet, që është i qëndrueshëm, janë tipare të cilat i bojnë ballë dhe manifestohen në situatë të ndryshme, kanë të bëjnë me sjelljen dhe me njohjen, me sjelljen diçka që mund ta vëzhgojmë, përderisa me njohjen proceset kognitive të cilat ne e përjetojmë dhe njihemi me botën, me rrethin tonë, është karakteristike, është e veçantë e jona, e gjithashtu dhe grupit të cilët ne i ndajmë ato tipare të ngjashme, e gjithashtu ka të bëjë edhe me përshtatjen, që do të thotë që personaliteti na ndihmon që të përshtatemi kushteve të jetesës, respektivisht ambientit social dhe fizik në të cilën ne jetojmë. Personaliteti është gojja i ngushtë i ndërlidhur me vetë teori të cilat tentojnë ta shpjegojnë atë. Teoritë e personalitetit kryesisht janë të preokupura me mënyrën e sjelljes. Mënyra e sjelljes është njëra prej premisave bazë se ne si mund të deduktojmë që një personalitet, disa tipare të personalitetit ekzistojnë apo jo. Teoritë e personalitetit mëtojnë të përkufizojnë personalitetin e shëndosh, të thotë që ta përkufizojnë diqë se qka është një personalitet i cili mundëson një individi që të ketë jetë funksionale, të ketë një mirëqenje e cila i siguron një jetë të shëndetshme. Teoritë e personalitetit na ndihmojnë të paksojmë konfuzionin dhe pavendosmërinë për njerëzit tjerë. Praktikisht është mënyrë se si ne, që është në fillim, mund t'i karakterizojmë apo t'i fusim në grupe të caktuara persona tjerë të cilët i takojmë në jetë dhe me anë të kësaj të kemi një farë bindje paraprake, të kemi një predispozitë se çfarë janë persona tjerë të cilët na rrethojnë apo i njohim. Teoria personalitetit duhet të jetë e qartë, duhet të përkufizoj, ta ketë bazën e vetë, ta ketë atë shtytjen e vetë, e cila i mundëson që t'i japim një definicion i cili është sa do kudo i kuptueshëm edhe i transmitueshëm për opinionin. Duhet të jetë i bazuar në të dhëna, që do të thotë që të ketë bazë empirike, të ketë bazë shkencore, mirë po gjithashtu të jetë fleksibile në mënyrë që të mund të ti përshtatet rrethanave të ndryshme me të cilat tiparet e personalitetit manifestohen. Gjithashtu i përket edhe pjesës asaj që duhet të jetë dinamike, duke qenë se zhvillohet përgjatë fazave të ndryshme të jetës. Të flasim për teoritë e personalitetit, gjithsesi që duhet të nisemi nga teoria psikoanalitike, respektivisht nga njëri prej figurave më eminente në
for mësimin e psikologjisë si shkencë disiplinë moderne, ai është Sigmund Freud. Sipas tij, personaliteti e përmban tri njësi, si tri fusha. Ajo është të ndërgjeshmen, të parandërgjeshmen dhe të pandërgjeshmen. Apo në termat të cilat i ka përdorur ai, është idi, ego dhe super ego. Praktikisht zhvillimi apo manifestimi një personalitetit ka të bëjnë me ndërveprimin e këtyre tri strukturave. Idi përfaqëson nxitjen bazë instinktive, do të thotë është një predispozitë biologjike, e cila i takon të pandërgjegjshmes dhe manifestohet për presion mbi egon për kënaqjen e menjëhershme të dëshirave, të cilat janë impulsive, edhe praktikisht i takojnë nivelit të pandërgjegjshëm. Tek idi, koncept bazë, shtytje bazë është erosi, edhe tanatosi. Edhe vetë Freudi kishte një pjesë të konsiderueshme të jetës së tij, ka qenë orientuar në instinktin seksual, i cili më tonë të kënaqet përmes shtytjeve të cilat idia krijon egos, por në fund të karrierës së tij, praktikisht i vë edhe një dozë të konsiderueshme të fokusit edhe tanatosit, i cili është instinkti agresiv, instinkti i vdekjes. Idi praktikisht merr energji nga libido. Libido është epshi seksual i cili kërkon do si do që vazhdimisht të nënshtrohet veprimeve të veta dhe të jetë subjekt i kënaqës. Në anën tjetër, superegoja e paraqet një strukturë, një rëmpritëri strukturave kyçe të personalitetit, edhe cila ka të bëjë me internalizimin e vlerave shoqërore që janë dhënë personit. Këto rëndom janë norma shoqërore të cilat personi i përvetëson përgjatë zhvillimit të tij apo të saj, edhe fitojnë e ndërtojnë konceptin e ndërgjegjës, atë se çka shoqëria konsideron që është e pranueshme apo e papranueshme që dikush të veproj apo të mendoj. Ndërsa koncepti i fundit, edhe sigurisht me rëndësi të njëjtë, është edhe egoja, e cila është përkufizuar si një aftësi e ndërgjegjshme që të perceptoj edhe të ndërveproj me realitetin. Praktikisht egoja është diçka që është në një farë trysnie të vazhdueshme të idit, të mburimit të motivit seksual, të pandërgjegjshmes, edhe vlerave të morale, normave morale të cilat janë përcaktohen praktikisht prej rrethit dhe në strukturën e personalitetit të Freudit. Paraqitet manifestohet për me superegos dhe ego tentojnë që këto dy koncepte tjera praktikisht i balansoj edhe të ndërveproj me realitetin edhe me të tjerët mënyrë të ndërgjeshme edhe që të mamë balans të mirë mes të këtune praktikisht tri strukturave. Pas Freudit, kemi edhe teorinë analitike të Carl Gustav Jungut. Jungu përmend jo vetëm të ndërgjeshmen personale, por e fut dhe respektivisht e ritheksën një aspekt i cili ka ekzistuar dhe ma përpara dhe por gjithsesi që Jungu e ka një rëm prej koncepteve të cilat i jep vend të rëndësishëm në zhvillimin e teorisë të të personalitetit, e ajo ka të bëjë me të pandërgjeshmën kolektive. Këtë të pandërgjeshme kolektive e karakterizon si diçka e cila ekziston përgjatë gjithë njerëzimit. Praktikisht janë disa arketipe, si që quan edhe ai, të cilat ekzistojnë në kultura të ndryshme të cilat mund të mos jenë përpjekur përgjatë historisë moderne. Sipas Jungut, qëllimi i personalitetit shëndosh është që të arrijë individualizimin.
Në këtë rast, të gjitha pjesët e personalitetit zhvillohen në mënyrë të plotë dhe integrohen në mënyrë harmonike. Energjia e libidos sipas Jungut mund të drejtohet si jashtëmi, që të ketë personi që të jetë ekstrovert, apo në aspektin e brendshëm që të jetë introvert. Sipas Jungut, ekzistojnë 8 tipe psikologjike të personalitetit, të cilat i argumentoj përmes koncepteve bazë të cilat i zhvilloj më tutje. Në aspektin kronologjik, pas Freudit edhe Jungut, vjen gjithashtu një bashkohës i këtyre dyve dhe është Alfred Adleri, i cili gjithashtu është kontribuesi i rëndësishëm i teorisë së personalitetit, ku sipas tij i fut dy koncepte të cilat për e cilave zhvillohet praktikisht personaliteti. Ajo ka të bëjë me ndjesia e individit lidhur me superioritetin apo inferioritetin në raport me të tjerët. Do të thonë si pozicionohet personi në raport me të tjerët, nëse ndihet më superior, ndihet në një pozitë më të lartë, apo inferior, që ngryset apo tërhiqet, është e sheh vetën si më pak të vlefshëm apo më pak të sigurt në raport me rrethën e tij apo saj social. Adleri thekson se personaliteti formësohet dhe manifestohet si përpjekje e kapërcimit të një sensi të dobësisë. Kjo ka qenë shumë ndikuar nga vetë zhvillimja Adlerit në fëmijërinë e tij të hershme, i cili për shkak të disa problemeve shëndetësore kishte menduar gjatë se si zhvillohet një personalitet i një individi përgjatë historisë së vet, përgjatë zhvillimit të vet, dhe ka të bëjë me ballafaqimin me dobësitë të cilat ekzistojnë tek secili. Në sytë e tij, praktikisht personaliteti është diçka si një tentativ, zhvillimi i personalitetit, manifestimi i personalitetit është tentativ që ta kapërcejmë atë sensin, atë ndjesin të cilin e kemi të dobësisë me të cilën ne ballafaqohemi që në fëmijëri të hershme. Adleri përcepton zhvillimin e njeriut në kontekstin shoqëror. Për dallim nga Freudi, Jungu si dhe Adleri shumë e konsiderojnë zhvillimin e njeriut në aspektin shoqëror, sesa në aspektin e punimeve të brendshme të cilat e dirigjojnë dhe formësojnë zhvillimin e personalitetit individual. Në pikpamjet e Adlerit, interesi shoqëror i njerëzve është thelbësor në formësimin social. Dhe aftësia për të dashur të tjerë, për të tjerët dhe për të ndërvepruar për qëllime shoqërore. Do të thotë se një pjesë rëndësishme e zhvillimit të personalitetit ka të bëjë me mënyrën se si ne sillemi në raportet tona sociale, po gjithashtu edhe si rrethi sillet në kundrall nesh. Teoreticient të më vëndshëm fusin konceptet të reja të cilat e pasurojnë praktikisht këtë gamën e koncepteve dhe edhe përkufizimeve të cilat i japin personalitetit dhe shpjegimit se me çka nënkuptohet praktikisht kur kemi të bëjnë me personalitetin e njeriut. Tek Karen Horney, si pas saj, bazë për formësimin e personalitetit është ankthi bazë, me diçka të cilën lindemi, edhe të cilën është mënyra se si ballafaqohemi me ankthin bazë, me ankthin ekzistues, përcakton se çfarë personalitetit ne do të zhvillojmë. Horni më tonë se si mënyre mbrojtjes nga ankthit bazë, individi përpiqet të fitoj dashurinë të tjerë ose të fitoj pushtet mbi të tjerët. Edhe si pas Hornit, zhvillimi i personalitetit ka shumë të bëjë me mënyrën se si ne ndërveprojmë me rrjetin ton social. Edhe si mënyrë e ballafaqimit me çat ankthin pas, të cilën e
me të cilën praktikisht lindim edhe praktikisht ballafaqohemi përgjatë historisë, është edhe si krijojmë lidhje me rrethin tonë dhe me personat të cilët praktikisht na rrethojnë përgjatë jetës tonë. Edhe nëse ndaj këtyre personave është ndjenja e dashurisë e cila dominon, zhvillimi i ndjenjës së dashurisë, apo një eksploatimi, një pushtet të cilën ne tentojmë që ta ushtrojmë mbi të tjerët. Në aspektin e përkufizimit të personalitetit, e cila ka të bëj ma shumë me bazë shkencore dhe që ka nevoj që të ketë të dhëna shkencore, Gordon Allport është gjithashtu një teoreticient i cili e ka fut në skenar, në skenë, nevojën që çfarë do që ka të bëjë me përkufizimin e personalitetit duhet të ketë bazë shkencore, duhet të jetë e mundun që një gjë e tillë të dëshmohet përmes dënave të cilat i grumbullojnë në mënyrë sistematike. Qysh në vitin 1927, në një shletim të literaturës asoj kohe, i kanë nxjerrë afërsisht 50 definicionave të ndryshme të personalitetit. Ndërsa sot, ka gjithsesi përkufizime definicione më të shumta, të cilat secila ndikohen nga teoria, nga shkolla psikologjike prej cilës vijnë, edhe secila e ka ndonjë nuancë e cila tenton përmes cilës tenton që ta shpjegoj personalitetin në mënyrë më të saktë. Sipas Allportit, i ka veçuar tri tipare të cilat ekzistojnë tek njeriu, janë kardinali, qendrore dhe dytësore. Kardinali janë ato që janë bizotruese, që shprehen çdo gjë që bën njeriu, do të thonë janë ato madhoret. Qendrore janë numër më të vogël edhe zhvillohen nga përvoja, praktikisht janë disa të cilat ne i formësojmë përgjatë zhvillimit ton psikosocial. Ndërsa këto dytësoret janë më pak të rëndësishme edhe në varën nga situata. Praktikisht në situata të ndryshme mund të veprojmë në mënyrë të ndryshme edhe përmes kësaj praktikisht e i e për rëndësi më të vogël duke qenë se ato nuk janë qëndrushme. Raymond Cattell gjithashtu e vazhdon praktikisht këtë mënyrën sistematike të zhvillimit të teorisë personalitetit edhe përkufizimit personalitetit, edhe fut në përdorim në mënyrë më intenzive përdorim këtë administrimin e picove përmes cilës do të mund që ti matë prezencën e tipareve të personalitetit. Si pas ti ekziston, respektivisht ka mbridej të një picor, 16 faktorial të personalitetit, praktikisht janë 16 fusha të cilat janë prezente dhe një mas të caktuar edhe përkufizojnë një tërsi të elementesh të veqorive të cilat e formojnë personalitetin e individit. Edhe Raymond Cattell i veçan tiparet siguratësore, të cilat janë karakteristikat veshgushme të cilës edhe të personalitetit një personi. Si pas ti, tiparet siguratësore rëndom hasin në grupe, tërsa tiparet e burimit e karakteristika themelorve për thelbin e personalitetit të një individ. Tutje kemi modelin 5 faktorësh, i cili është propozuar nga një grup shkencëtarësh, të cilët e kanë vazhduar praktikisht punën e teoreticientëve dhe shkencëtarëve të mëhershëm, edhe kanë grumbulluar tipare të cilat përmes cilave mund të zhvillohen testet të personalitetit që mund ta karakterizojnë, ta përshkruajnë një personalitet të caktuar. Modeli 5 faktorësh përshkruhet me shkurtesën OCEAN,
i cili në gjuhën angleze, se cila nga shkronja të kësaj fjale paraqet një dimension të cilën e matë qaj konstrukt. Në këtë rast, openness ka të bëj me këndshmërinë, conscientiousness ka të bëj me ndërgjeshmërinë, extroversion, extraversionin, agreeableness, kulturën, pranimin e përvojës, dhe neuroticism është me neuroticizmin. Shkurtimisht mund të shohim se si i shpjegon ky model tiparet e personalitetit që ekzistojnë tek njeriu. Këtu në mes e kemi the big five personality traits, këto janë pesë karakteristikat kryesore të personalitetit, edhe nisemi nga kutia e skajshme e për me e djath, dhe cila ka të bëj me conscientiousness, që në gjuhën shqipe është përkthy si ndërgjeshmëri, edhe këtu janë i kemi dy ekstreme, dy dimensionet të cilat hynë brenda këti konstrukti. Në anën e majt e kemi dikush që është efikas dhe organizuar, ndërsa në anën e djath e kemi dikush i cili është pak ma i shpërqendruar edhe është më i relaksuar në arritjen e atësaqe për objektivave jetësore. Do të thëtë, ky konstrukt ka për qëllim që të ma tendencen e individit që të jetë i organizuar dhe të jetë i mbështetshëm si person. Tutje kemi vazhdojmë me ekstroverzionin, edhe brenda kësaj, domthonë konstruktit të fushës e ekstroverzionit, e kemi dy skajet, nëse dikush i cili është energjik edhe është shumë outgoing, është dikush i cili është interesum që të ndërveproj me rrethën e vetë social, ndërsa në anën e majt, në fushën e majt, në ekstremin e majt, është një farë një dimension i cili përjetohet prej personave të cilët e favorizojnë vetmin dhe janë një qikës më të rezervuar në raport me ndërveprime tjera, ndërveprime sociale me të tjerët. Tu t'i vazhdojmë tek dimensioni fusha e agreeableness, është përkthy si kulturë në gjuhën shqipe, domthonë është kultura individuale, edhe praktikisht e matë se sa dikush është i besueshëm, edhe është ndihmu sipas natyrës. Edhe me taksaj është ajo dimensioni, është segmenti në dy ekstremi cila e përshun dikush që është miqësor edhe është ka atë ndjenjen e bashkëngjësisë dhe mshurisë, dhe në ekstremin tjetër i cili është kështu një qikës më i shkëputur edhe është më pak praktikisht i orientuar edhe i interesuar për mirëqenjen e tjetrit. Vazhdojmë tutje me neuroticizmin. Kjo është një predispozit që individi i ka që të përjetoj një stres psikologjik. Brenda këti dimensioni e kemi ekstremin e djallë, domthonë që ka të bëjë dikur që është shumë i ndjeshëm edhe është nervoz, përderisa në anën e mand e majt është ajo e cila e formëson individin se dikur që është i sigurt edhe ka vetbesim të konsiderueshëm. Edhe karakteristika 5, fusha e 5 ka të bëjë me këndshmërinë apo openness në gjuhën angleze. Edhe kjo është masa se sa ekziston një kurreshtje intelektuale, një kreativitet, edhe sa ka individi preferencë për risi. Këtu e kemi dy ekstremet kanë bëjmë me sa është konsistent edhe i kujdesshëm ndaj situatave të reja, edhe në anën tjetër është ajo kurreshtja, edhe vazhdimisht kërkon një qasje inovative, një qasje të re në raport me situatat me cilat individi ballafaqohet. Më vonë i kemi edhe humanistët të cilët të japin kontributin e vetë si një disiplinë, një shkollë shumë e rëndësishme në fushën e disiplinën e psikologjisë.
edhe kontribuojnë që të përkufizohet personaliteti me elementet që ato ta i shofin si të rëndësishme. Sa i përket humanistëve, përqendrohet në veçantinë e personalitetit njerëzor. Ata orientohen se çfarë është e veçantë edhe e konsiderojnë që grupacionet të cilat i ofrojnë individve, respektive tendenca që individet të grupohen në fushën tiparet në ndryshme, nuk është diçka që është pjesë e butë kuptimeve të tyre. Ata më shumë janë të interesum se që të kryojnë hapsin të mjaftushme që kushdo për individve të nxjerrë në pah atë motivin e brendshëm edhe aspektin unik të funksionimit të tyre. Një prej emrave më të njohur të humanizmit në fushën e psikologjisë është Carl Rogers. Beson të se është rëndësishme të ketë përputhje midis vetë imazhit tonë real dhe imazhit tonë të perceptuar. Do thonë në mënyrë se si ne shohim vetën dhe të tjerët si na shohin ne. Përputhjen mes këtyre dy perspektivave e ndihmon të arrijm vetë aktualizimin, vetë aktualizimi si një aspirat për mes cilës humanistët japin një rëndësi shumë të madhe. Dhe ata theksojnë se të gjitha aftësitë që ekzistojnë zhvillohen, domthonë edhe i kemi tendencën e që të shtyjmë këto aftësi të trashëguara në mënyrën që ne të arrijmë drejt një stati më të arrir, më të lartë të ekzistencës, edhe ajo aspiron që të jetë një manifestim i vetë aktualizimit. Abraham Maslow e thekson motivin e brendshëm të njerëzve drejt vetë aktualizimit. A e një si diçka, si një shtytje e brendshme cila ekziston të se cilin njeri, mirë për mënyrë që të mund të arri dhe i të vetë aktualizimit, atëre duhet që të sigurohen disa prej shtyllave, niveleve para prake, në mënyrë që njeri o të ketë mundësi të merret me vetë aktualizimin, me arritjen e një stadi të rëndësishëm, të cilët i mundëson zhvillimin ati potencialit të brendshëm i cili për si cili, si pas humanizve, është i veçantë, është unik. Maslow thekson të se pari do të jetë plëcuar atë më thonë shkallët e nevojës më të ullët, edhe në mënyrë që kur gjitha jenë këto shkallët si piramid, kur shkallët para prake janë të plëcuara, atëherë personit të mund të punoj drejt vetë aktualizimit. Si mund të shihet edhe në këtë piramidën e paraqitur, si shkallë bazë kanë bëjnë nevojat fiziologike, pastaj vazhdon gjenja e sigurisë, dashuria dhe përkatësia me grupin, me të tjertë, vlerësimi e respekti që ne kemi në raport me vetë vetën dhe të tjerët, dhe në fund, kur gjitha këto paraprakët praktikisht janë të sigurora dhe njeriu nuk i sheh se cenohet siguria e tyre, merret me zhvillimin e potencialit individual që e tërkon njeriu drejt vetë aktualizimit. Të reticentët e teorisë të mësuarit se si ata e shohin përkufizimin e personalitetit. Praktikisht ata fokusohen më shumë në të nxënit, në të mësuarit, i cili e i formëson sjelljet e njeriu në sajet të përforcimeve dhe ndëshkimeve të cilat administrohen nga rrethi. Me anë të përforcimeve dhe ndëshkimeve, praktikisht kemi shpeshtim apo rrallim të ndonjë sjellje të dëshiruar, dhe sipas teoreticientëve të teorisë të mësuarit, shumica e respektivisht një personaliteti formësohet në sajet të stimujve dhe në sajet të inputit të cilët njeriu e merr nga ambienti. B.F. Skinner, behaviorist, thoshte se stimujt e jashtëm përcaktojnë sjelljen tonë pothuajse plotësisht. Në anën tjetër, Antonio Bandura, si njëri prej promotorëve më të mëdhaj të mësuarit social, e thekson rolin e vëzhgimit dhe të shembullit.
që praktikisht përgjat zhvillimit individual se cili person, veçanërisht në fëmijët e hershme, i përvetëson sjelljet dhe formëson personalitetin në sajet të asaj si që ka vërshkon dhe kë e merë si shembul të sjelljeve të veta. Duhet të dim për matjet e tipareve të personalitetit, praktikisht në aspektin shkencor, detyrimisht diçka duhet të jetë e vlefshme, e mundur që të përkufizohet, të jetë e besueshme prej komunitetit të shkencëtarëve dhe komunitetit të atyre të cilët e studiojnë personalitetin, në mënyrë që ndonjë tipar të mund të matet të ekzistojë dhe të mund të tipari një të replikohet në matjet të cilat i kryen edhe personat tjerë në situata të ndryshme. Testet praktikisht duhet të jetë të standardizuara në mënyrë që secili i cili e administron një test të tillë, i cili e mat një tipar të personalitetit, të arrijë në bazë të procedurave, në bazë të një protokolli, në bazë të hapave të parapërcaktuar të mbri dejte rezultatet të njëta apo të ngjajshme. Matjet kryen përmes intervistimit, do të thotë që përmes formulimit të pyetjeve dhe përgjigjeve të cilat merren apo shënohen nga personi, po gjithashtu edhe plotësohen në sajet të vëzhgimit të sjelljes në mënyrë që të shihet nëse ka konsistencë mes asaj se çfarë raportohet dhe çfarë në fakt ekziston. Në këtë rast, vëzhgimi gjithsesi që e ndihmon që të përkufizohet dhe të kuptohet, po nëse për çfarë të personaliteti bëhet fjalë. Shkurtimisht do të bisedojmë edhe mbi dallimet që ekzistojnë tek tri nocionet kyçe që ndërlidhen me personalitetin. Ajo është personaliteti, karakteri dhe temperamenti. Këto janë të shkoqitura prej leksikonit psikologjisë të profesor Fezit Nushit, edhe janë mënyrë e cila e ofron një perspektivë që të gjejmë të përbashkëta dhe të veçantat e këtyre tri nocioneve. Tek personaliteti e pa më përgjatë ti prezentimi se përkufizimi i personalitetit dalon shumë se çfarë shkolle psikologjike e përkufizon atë. Për shkollën e psikoanalizës ishtin disa konstrukte të brendshme të cilat nuk janë të vëzhgueshme, po janë pak a shumë të amencuara, janë në aspektin abstrakt, e deri te behavioristit të cilët thonin se gjithçka mund të sa i përket personalitetit, vjen në shprehje përmes administrimit të ndëshkimeve edhe përforcimeve. Në anë tjetër kemi karakterin, i cili sipas përkufizimit të dhënë paraqet tërsinë e tiparësh të veçanta të personalitetit, do thotë përkufizohet apo është pjesë përbërëse e personalitetit, po këtu e ka edhe elementin e emocionit dhe motivit, e gjithashtu dhe të moralit, ku karakteri vjen në shprehje. Praktikisht në aspektin emocional e përcaktohet mënyra e sjelljes, po gjithashtu edhe internalizimi apo përfilja e normave sociale përmes vlerave morale, gjithashtu e formëson se karakteri një personi se çfarë do të jetë. Në anë tjetër, këtë temperamenti është një predispozit karakteristike e reagimit emocional, duon edhe karakteri dhe temperamenti e ndajnë këtë veqërit të njëjtë, sa i përket forcës shtytëse dhe mënyrës se si vjen në shprehje, e i cili në aspektin e temperamentit ndikon në ndryshimin e humorit të disponimit edhe në nivelin e ndjeshmërisë që ndikohet nga stimuj të cilët ekzistojnë qoftë nga rrethi apo nga brendia e individit. Këto tre dallime, respektivisht këto tre nocione dallime dhe të përbashkët, nuk ka ndonjë konsenzus, respektivisht ka perspektiva të ndryshme të cilat shtojnë apo heqin diçka prej secilit prej këtyre tre nocioneve, por këtu e kemi vetëm një hyrje të përgjithshme në mënyrë që ta zhvillojmë një
perspektivë më të mirë se ku fillon njëra dhe ku përfundon apo çfarë janë të përbashkët dhe të veçantë të këtyre tre nocioneve. Sa i përket testeve projektive, i kemi testet më të zakonshme të cilat janë të praktikisht standardizuara dhe janë format të zakonshme të matjes së tipareve të personalitetit përmes përcurit dhe vëzhgimit. I kemi edhe setin, llojin tjetër të testeve që quhen teste projektive. Edhe më i njohuri prej tyre është testi i perceptimit tematik, apo shumë test është TAT. Ky test, ky lloj i testit, praktikisht kërkon nga individi që në sajt e ekspozimit të ndaj prej të disa imazheve, disa fotografive, që të tregoj se çfarë shef në atë fotografi. Këtu e kemi njërën prej fotografive të cilat janë pjesë e kësaj pakete, edhe në sajt të përgjigjeve se çfarë ofron individi, atëre personi kualifikuar për interpretim të atyre përgjigjeve, praktikisht e përkufizon, jep një farë vlerësimi se për çfarë personaliteti bëhet fjalë. Testet projektive kanë vlefshmëri, respektivisht mbështetje dhe janë më pak të besueshme, për arsye se nuk janë strikt të standardizuara, edhe vlerësimi i tyre është shpesh i bazuar edhe në predispozitat apo mënyrën se si e sheh edhe si interpreton vlerësuesi përgjigjet e marra. Kështu ka përdorim dushëm më të vogël se sa testet të tjera të cilat janë të standardizuara dhe në formë të pyetësori, parashtrimit të pyetjeve dhe marrjes së përgjigjeve. Këtu gjithashtu e kemi edhe njërën prej fotografive, imazheve të cilat kërkohet do nga individi që të tregoj se për çfar shef në këtë foto e gjithashtu dhe të tregoj diçka mbi vetë ndodhinë dhe nësa e sërish të elementeve të cilat individi e shpalos, atëre vlerësuesi më rrinë të një konkludim për nëjë për qëfar personalitetit, qëfar tiparet personalitetit janë, egzistojnë tek individi i cili është duke u vlerësuar. Me këtë dhe përfundan, ligjërata mësimi sot mbi personalitetin e kaq ishte për sot.